Ministri Nenad Rašić ka thënë se mediat në Serbi që janë të afërta me pushtetin atij e sulmojnë vazhdimisht. Ai thotë se sulmohet edhe nga politika dhe krerët e institucioneve të Serbisë, por Rašić ka thënë se ai ka dërguar një ofertë presidentit serb Aleksandar Vučić, që do vi të jetojë në Kosovë për një muaj. I kanë bërë një ofertë Vučićit. Zotëri president, nëse mund të vini tek unë, e pas një muaji tek unë thoni të njëjtin gjë për mua dhe bashkëqytetarët e mi, unë do të tërhiqem nga politika dhe nuk do të merrem më kurrë me juve. Kam dashur t'ja bëj me dije se ti mund të flasësh për Kosovën, por kurrë nuk mund të dini se si është jeta këtu për serbët e Kosovës dhe qytetarët këtu. Vetëm ata që janë me familje këtu mund ta dinë këtë, tha ai.